herë më pas ka më rdhi qëto, vishë t'i pi thonë falë që t'lash vetë, adin. Marked a location. Leo, ebe, Leo. Kimi duke? T'lartë, në fëtë. Që e që kjo konë? Joni, fëndere t'la për këmë. Këtë këmë. Po të mbetim në kalgoni. Pra. Ta shkun. Ta shkun me në pjoma, të dhe. Shkun, që të kam nja? A tja, gjuj një granat të farë shket. Oho. Do, qka? Jam, që të kom për në shkjo gjë në unë. Ko, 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 ko. E po është një. Kërë. Edhe ka dhe për bot, ka dhe për bot. Ua zët që anë këpen kështë. Ako më lujtë në asë ka? Shumë lova që kërë? Gigi. Ma zë. Gigi. O një. Opa, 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 kava, kava. Opa, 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 Cet. Javlen, javlen bro, dy timë. S'ka lidhë bro, hec. Vallai fa problem është. Open field na blu, nëse po të kallzoj. S'ka as ka vras kurrë. Po të çel është. U çetsum. A thua e kryte në? Jo, jo, shfar që të sumë. Ku? Një shkaj. Një të pëma, të pëma, të pëma, ka ti. Unë është me flank, pëma po është e kipër blot. Kje. Marked a location. Uj. Edhe një, edhe, edhe dyrki. GG, e kam kaf shumë. Ta, kul kra e nubit ish. Kuna në hajtet. Ma ki të bët heq? Arun në vëllë. Kjo sabot, sabot, sabot. Një e dhe. Ko është? Jo me sesh në t'eq. Jo bërë veçaj aeroplanin e ka pas farë. Jo me bro, ljubi t'i... Aaaa... Më t'i aranë. Aeroplanin e ka. A, dam qef, po t'i konë me mes libret. A, dam qipi t'i konë. Kam ka bro, po s... Ti i gënë peshe, ku ha? Qishta? Enemies ahead! Blej, e përnë mas. Për një nërë është ta. Këllu zhapinit. E të rrgjëllon zhapin të pinotit. Që të ashtë nja? A ka në nërë apë ndohë. Ka ka për tjerë për t'i shatë. Posët. Ti e nërët. Mark the location. E, rrëth është. Së është në falë. Mere, mere, mere kjerë, mere kjerë. Watch out! Hala
se gri një kështu ka. Ti jam bro, t'kallzova. Ti jam t'kallzova, jesu man. Pa shkun? Ja. Pa pa shkun, shkun. Shkun, finesh. Shkun, bre, shkun, pa. Kështë shkun që ta finesh, vëllaj. Po ka po më rrug. Munke. Në rakerën që kërë. Ishtë. Që lete? Ishtë bjuta i pështu, va. Jo më rrasë të në vëj. Koko, koko, koko. Rë, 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 së mirë. Dusht, dusht, dusht me hopë, s'ki qërë. Po nuk e vërë që do. Që të bra? Enemies ahead! Dete, abdo pijë, dete. Jo, kam bra, vishma. Koko, që që. Ui! A din që kine me dole është nina, e. Jo, sentim. Hajde, hajde. Se pora vin ka uje. Ja, po se shë. Kam po dalë çfarë. Mark the location. Po të bëdat të uje. Del te gor, çata. Po të del. Të bëna ato polimite. I kom zon, më në kër, më në kër, hajde. Jo, më na të jesh dukum çata, ja u morëm jetën. Bro, sona e vogël shumë. Të më avë dhunat, çikoj, çe. Mark the location. Mos e del, mos e del. Ti po vini këto më. Mos e del. Jo, jetëm do. Do ordrem. Mos e del. A dhe ikim sa da. Uo, në unë. Mos e del, mos e. O, fer, ad. A, shko, o, lad. Ta po fshane. Jo, jo. Et, ik. Ik. Dik dhe dik. Jo bra. Veshë lë shumë një fërës nëse ki 2 a 3. 4 për mëne. O, që? 3 ose 4. Që? Hajde. Moshë nja bra. Moshë me. Po së mund është të njëllët. Kërë. Shatë, ik. Iklem. Ik. Mërët mjetë fëtë. Moshë bro dhe ikon, moshë dhe ikon. Me bandizja moshë të tonë me të madhe. Lje dhe ik. Hajde që kërë hëtë fëtë. Që jupë kërë bro, vispa. Hajde fa. Fa. Ikum, hajde. S'kanë më puna ta me. Mëse shkove shtrejt, bro. O, e duj! Hajde, bro, ma shpejt. Merë kill, si. Dukë e na, këtë i zonës. Qala i trejt, shkaj. Ajo, është, u finish. Upa. Dume në punit e kam të avejmit. E kam kap. Lume në funit të avemi të kam ka, bro. Jam live, bro, s'm ka jenë armajnës. Ka rol me pëta. Dhe forin. Ja, bro, ja, ka rol. E ki. Unë shme më boka, bro. Mark the location. Unë ona. Edhe me bagi. Dhe për lova, të dek. Enemies ahead! Watch out! Në bagi në kalon e. Ose dhja o nëllë e o hit. Qaj është zërnë nëse nuk abë është. Rapini time! Ketë killa t'ke vjellë gjëka. E atë marë t'ongi ki, sin. Atë marë në killë t'ma t'na marë në me. Wow! Përshëndetje nga Zvistra, besnik përshëndetje, lashtu përshëndetje. Kjema ku e lumi po atë CTN-o. Janë në Kosovë, janë se kështetë në Kumanovë. Këshirë ku a pagi, bro. Enemies ahead!
Në Kosovë jam besnik. Të tejtën vinë këto. No. Së më le me lu turkin atit. Irda dit, irda. Jo, më sa një eq, hajtë me dhe ikë s'ko lidhe. Ja, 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 ja. Që të jeri kap jo, bro, e kështë të dhe. Shtë në gjo, zem. Po, bro, e kap ata, nuk delë maja ty. Kap a vem. Që dhe për masë. Bro, solo, solo e nej. Një është të shpijat posht? Bro, tjetë, pse... Pse bro pe prishin fund s'po kuptoj e ne? Po se prisha bro, në shpijat. Bro, thashun e njerë është të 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 të